Raportëve siguron pamjet ekskluzive të pak sekundave para aksidentit ku automjeti i katër vajzave, teksa pas ditën e 13 shtatorit udhëtonte në tunelin autostradës Tiranë-Elbasan, do të goditej nga Mercedesi i Behar Pemës. Janë këto pamjet e sigurisë teksa silueta e automjetit Volkswagen është në dalje të tunelit. Në metrat e fundit ai goditet nga Benz i Pemës. Mercedes-Benz i drejtuar nga Pema vjen në korsin e majt dhe në dalje të tunelit sapo kishte dalë automjeti Volkswagen i vajzave, ai humb drejtimin duke dalë në korsin e djathtë dhe duke goditur makinën nga pas. Goditja nga pas ishte aq e fortë në 3 sekonda ku siç duket në këto pamje, dalja e tunelit është mbuluar nga pluhuri e tymi në formë mjegulle. Ky aksident mund të ishte edhe më fatal, pasi 3 mjete të tjera, si të shihni edhe në këto pamje ekskluzive, të cilët ishin duke udhëtuar në të njëjtën kohë pas tyre, vetëm fati dhe refleksi i shoferit i ka shpëtuar. Ato kanë qenë vetëm pak metra larg përplasjes fatale, dhe pasi kanë frenuar, kanë mundur të shmangin përfshirjen në këtë aksident me pasoja të rënda. Pas goditjes që Benzi i Bemës i ka bërë Volkswagenit, ku udhëtonin katër vajza që ishin nisur të festonin një ditëlindje nga Shkodra në Korçë, gjithçka është mbuluar nga pluhuri dhe kaosi. Aksidenti është shënuar në orën 18:55 minuta e 30 sekonda, sipas orës së kamerës së sigurisë së tunelit, e cila tashmë është administruar nga policia rrugore si pjesë e këtij hetimi. Në këtë aksident tragjik humbën jetën Lucinda Garunja, 19 vjeç, dhe Zhaneta Qallia, ndërsa dy vajzat e tjera, Denisa Dibra, 25 vjeç, dhe Nervina Garunja, 24 vjeç, mbetën të aksidentuara. Ndërsa për të nxjerrë trupat e dy viktimave dhe të mbijetuarve, u desh edhe ndërhyrja e shërbimit zjarfikës, pasi dëmtimet e pësuara në makinat e aksidentit ishin mjaft të rënda. Pas këtij aksidenti, Raport TV mëson se në të dyja tunelet e vendit, aksin e autostradës së Kombit dhe atë të Tiranë-Elbasan, policia rrugore ka instaluar radar digital për kapjen e shoferve shkeles të rregullave të qarkullimit, përfshirë dhe shpejtësinë të normave të lejuara. Ndërkohë, nga hetimet ka rezultuar se teksa udhëtonte në këtë aks Behar Pema, ndaj të cilit është caktuar masa e arrest me burg, është vendosur në masën e arrest me burg deri në përfundim të hetimeve.